Përveç bandave të drogës, të cilat mbështetin e Rambës për biznesin kriminal, duhet ta shlyejnë me shantazhin ndaj qytetarëve për zgjedhjen e 11 shtatorit, Rama ka thirrur nën armë edhe të tjerë, si Arben Ndoka, i raportuar dje nga media. Dibra po rikonfirmon se alianca e vetme e Ramës është ajo me trafikantët dhe me kriminalët. Pasi ka prishur kontratën me qytetarët me mashtrimet e tij, pasi ka shkelur me dy këmbë çdo premtim ndaj Dibranëve, të cilët i ka zhytur në skamje dhe papunësi, sepse nuk bëri asnjë investim, nuk hapi asnjë vend të ri pune, nuk bëri asnjë kilometër rrugë, Rama i kthehet të vetmit pakt që ka mbajtur në këto 3 vite, paktit me krimin. A i shpreson se krimi do të shpëtoj nga gjykimi popullit me vot, por ky është gabim tipik i një sundimtari që po i vjen fundi.